Partia për Prosperitet të Demokratik në hapësirat e Pallatit të Kulturës ka mbajtur sot kongresin e 7 të jashtëzakonshëm të këtij subjekti politik, ku unanimisht delegatët që ishin pjesëmarrës në këtë kongres për kryetar të kësaj partie politike kanë zgjedhur Abdulhadi Veselin për një mandat 4-vjeçar. Kryetari sapo zgjedhur Abdulhadi Veseli në fjalën e tij para të pranishmëve në këtë kongres, pasi që falënderoi delegatët për besimin e dhënë tek soi organizimi i kongresit të partisë, zgjedhja e kryetarit të saj dhe sjellja e platformës së re parazgjedhore tregon qartë se Partia për Prosperitet të Demokratik po kthehet në binarët e saj. Kjo dëshmon qartë se ende ka njerëz që këtë subjekti politik shqiptarve në përgjithësi ua duan të mirën. Partia për Prosperitet Demokratik po kthehet binarët e vjetër. Shumë kush nga ne duke biseduar se si të mbahet dhe ku të mbahet, se sa jemi të përfshirë dhe sa jemi të përhapur në Republikën e Maqedonisë, sigurisht në trojën shqiptare, atëherë erdhëm përfundim se gjithë kryesia, kryetari i deritanishëm, kryetari i kuvendit, kryetarët e degëve, kryesitë e degëve, thanë ne do thirrim një kongres të partisë për shkak të interesit madh me 700 delegatë. Të gjithë mendoni se a do jetë kjo një realitet dhe është një e vërtet, por sot u pa se Partia për Prosperitet Demokratik mund të realizojë edhe këtë. Ka njerëz që kanë vullnet mirë, ka njerëz që e duan Partinë për Prosperitet Demokratik, ata të moshës vjetër që e kanë zemër dhe shpirt, ata të moshës re që i kanë mësuar baballarët e vetë se kush ka qenë Partia për Prosperitet Demokratik. Prandaj, kënaqësia më e madhe e imja është që përveç atyre që e themelun, që e promovun Partinë për Prosperitet Demokratik gjatë tyre 26 viteve, edhe njëherë potencoj, kënaqësia më e madhe është se radhët tonë kemi brezin e ri, i cili do shkoj hapave të brezit vjetër. Dhe mendoj se vetëm duke bashkëpunuar brezi vjetër dhe brezi ri, do të arrim atë që ja kemi premtu popullit shqiptar vitin 90. Atëherë kur ende ishim të ri dhe sot jemi plak. Ndryshe, Partia për Prosperitet Demokratik në këtë kongres të jashtëzakonshëm ka sjellë edhe platformën parazgjedhore, me çka tregon se do të marrë pjesë në zgjedhjet e parakoshme parlamentare të 11 dhjetorit, edhe pse nga Partia për Prosperitet Demokratik konsiderojnë se nuk janë plotësuar as kushtet minimale për zgjedhje të lira dhe demokratike.